Alo, mirë mbroma. Mirë mbroma, urdrani. Salamu alaikum për hojën e ndërum. Aleikum selam. Jam në gjemat prej posh Kosovës. Jam i komunitetit Ashkali. Po. Dhe ishta me japoni pyetje hojës. Shumica për neve dim që i është ndaruni ndërtimi gjamiës në Prishtin, Lazën Kalabria. Neve kemi shku me falë gjemat në Prishtin edhe morën vese përsi e islame ka po thire për atë gjamiës e është ndalu. Edhe ne imi shku 4 persona do të atë komunitetit Ashkali, mi përkrahë të vazni, edhe me dalu dhim të nbashme atë vazni musliman shqiptar atje që jetojnë, edhe një vlo prijatimve, prijatim shatit dur, edhe na në nëshmëj u drejtu veç neve, dhe neve 4 persona, ta moni me shku në shpesa se këtu tha u krykja pun krejt. A sa kem aty prezent, do të atë vishë 2 kamiona rium u derdhen beton, ndërsa qerat i ndarin në sija speciale e policijës, i ndarun, e aj neve na në nëshmajke nuk u mirke me atë punën që duke më mirë kajtë gjemotis, ku që më mirë shumë, pa i na u drejtu neve, asisteke, me në largu neve për aty vit. Sa kësh me thonë hoxha për këto, për këtë person, a është kjo që se një mirë islamin, a din këmi dalu në gjyrat në islam, apo sa kësh me thonë hoxha për këtë person, që na e tim që në islam jemi tonë dhezër. Edhe ku ndalohet në shpia Allahot, që pesimtarët shkojnë bëllun në ta, ne e dim që të krejven dhëtë më nërë keq, e jo vesh dhe më honë tash, vesh shqiptarëve, ashkallive jo, për natë me morë së bashku atë iniciativë që me mbrojt fjallën Allahot, me mbrojt shpijin Allahot, edhe me mbrojt gjdo gjo që është, Allah i knasin më neve. Allah. Ma bani Allah hojshë në ashtaj e sri gjatë ashtë shumë. Jo. Salamu alaikum, Allah i Allah shukthej se këshilan i pak njësë tonë se mungon pak davetje për neve hojshë, se këtë mos për neve nuk flitet hiqë. A na imi fajtor, pëse na nuk e zotëm zonin. A qka u bukësën neve nuk e dim. Allah të rujtë. Shumë në shmumë për nimi. Allah të rujtë. Gjithashtot. Salam alaikum. Aleikum salam. Allah të rujtë në gjennet qoftë, të hyët tanë, ata që thëjnë la, ilahi, la tha. E kjo mas pa u këti ka të bëj, a është Ashkali, a është Indian, a Pakistan, a Amerikan, a Shqiptar, a Japan. Te Allahu njerëzit janë të barabart, inë ekremi kumë indë Allahu i të kakum, për me i miri të zotë është ai cilë është me i dëvaqme dhe me i sinqerti. Kjo është regulli që Allahu ka definu dhe nuk ka kush që ndryshon derin kiamet. Andaj, nuk keni pse me u brëngozë dhe më shqetsu, ne për ju Ashkalive kemi folë shumë herë, në këtë vend këtu ku jam ulun edhe sëtë, dhe kemi thonë se një komuniteti po bashkë me juve, ramte që alqonë ata egjipçen që pëthojnë veti, ata pëthojnë që shtu se di sa kanë të drejt, s'po e nuk ka punë për mu, e një më të diskriminuarit në Kosovë, për juve s'ka pënu as qeveria Kosovës, as ka pënu në Miko, as ka pënu në Leksi, s'ka pënu bashkësia ndërkomtara, s'ka pënu Kërkoshveq, krejt, i madhe vogël jenë qëve për sërpt, se kim të astrejetit në ata, e me bo, me na i këtani, më nuk në bëjmë pullat vo, e bohet nami, të ty bë, dashin me nejt, letërin, kërkoj së për ngus, mës dashin, sabahi, mës i qelt, se në gjithë që në ma mirë, Allah hile, as një mësërën. Në gjithë që në ma mirë, nëse ka dykon ma mirë, se kurse vlaznia tonë, ne i thimë djemë rëni në Kosovë, ma mirë fukar Allah në Kosovë është dhe njët, ja në përët neve atje në presim në petla në për Francën e Itali, është ka ne në gjithë që ma mirë, zotë adha është marën edhe juve. Po, por njërin kanë herët mirët e qëjnë pesh, e sërbet të mirët i kanë qëjnë pesh, edhe këta kanë pa që na për i ledhatojmë, se ta thëmija halet. Kër halit thëmi ndikosht, i shkan me na i dikon dhe shef. E ka halit thmin, edhe tash, sa të reshti atë, a i vend që me ka një prokopun me ty, a i është i prokopun me thmi. Qa babes, qa babes, po babes, se s'ka problem, rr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 r, ta në kohën. Po ka dalë se a i nuk është në e farë Hazret e Ademja, në e farë Hazret e Isja, po i peqjelit s'ka zbritas, pa se ki djallë në parë të jasë, po nuk ka veqë i yti, po ta në kemë pas mi, po jep e shëplak qo që atje, se ty që kemi rritë atë alë rritë edhe kë, po pse ke që për pjetë. E këtë që me i gjeshtë të mënët me ullë me dhejtë.
Tane veç lyp, veç lyp, veç lyp, veç lyp. Se din që e plëtson të shiren. Dhe jo, halit mirët e kanë qupesh ato. Edhe këta të mirët e kanë qupesh. Për ata syve veç lypin, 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 lypin. Se din që na lëshojmë për ndajtyne. Lëshojmë për ndajtyne. Dhe kjo është dëpsi e jonja. Është dëpsi e jonë, sepse ne në islam, për flaskë në zbëllim, parim islame, do të me qenë drejt dhe sinqertë. Edhe kërka qenë kohë lufte, dhe mas luftes me njerë, kemi thonë, ojo njerës. Lufta ka përfundu. Po dhe gjatë luftes, ojo njerës. Do të me pas kujdes se dhe lufta ka regullo. Mas luftes, pasurija sërbëve, të i futë dhe kishat, pragin e deres, e tokat, e familjet, e shtëpit, e rëndit e shtëpis, anë pësa ta nuk janë atë, nuk janë të lejura për neve. E lemë të gjakë i tyne. O kërëja po, për të njëjtën kohë, atër i kemi mbrojt, për të njëjtën kohë, tash edhe jemi që për pjetë me halisa të thmine vogël. E jo, vëllohi. Ja, nuk ka as ekstrem, pa as në glishim ekstrem. Dhe të në qenë me satarja, me adhon hakin se cilit. Nejse, ju hashkalit, pra, inë të hashkalu në di, por inë vlaznime neve, ju e dini mirë ato, dhe të nuk bënu prejk për njerëzve. Dhe më sërra se shqiptarë tonë kanë fanatizm të madhë hala. Edhe këta fanatizmin nuk përgëzoj me shprejt të ashtë fart për ndërkomtarëve dhe për balëshkijeve. Se e kanë atë fanatizmin që të pruar, se mbas meje, fanatizmin të pruar. Se njerëz dhe të jetojnë barabartë. Dhe shtetet evropiane mendojnë se përderisa kanë punuar dhe kanë pas parim kryesor fanatizmin kur përpara s'kanë ecë, por janë shkaktuar luftrat, si lufta e dytë botërore. E sot në Evropë nuk flasin për fanatizëm kombëtar, por në Evropë sot njerëzit flasin për ekonomi dhe politikë. Edhe të shtetet tjera më të vogla, se për fe ata pak flasin se nuk e kanë fort problem. Nëse dhe si kam pahaj në pjesë ata gati kur gjush më pak. Nuk flasin për fanatizm kombëtar. Qysh flasin shqiptar 24 orë. Nuk ka nevoj qdo të dëtpeqit që është në sabë, o, ju njerëz, unë jem shqiptar, anë të dilë malë bërë të tje shqiptar, ta në që ka pëdan, këthë poshtë, ta përdo jem shqiptar, pa në dëtë që ka murvesh a e punë. O murvesh, dënjaja pasha zotin, dënjaja e dënje madhe vëgël t'je shqiptar. E tani qka, që puna? Lema te ma të jema si jem shqiptar, që puna zërni? Që puna që shtetin për para? Shqiptare vedhën, shqiptare dhe lërreho, shqiptare në burg, shqiptare korupcion, shqiptare dalavere mashtrime. E tani, te apelev dhe vetëna pe kesh. Kështu që të e njëhë popullin tonë dhe nuk përëm prejken ta. Juve ju pagunë zote që në shku për njëtë mirë, e a i ka boket që ka thonë ashtu, po gjahil, i pa dishu, mëse më ratë punë serioze, mëse më rëngat zemrës, sepse këtu ndodhë në gjithë konë, këtu senë.